protestën dhe për të sabotuar. Ditën e premte e peqë sa ushtuan njerëzit. Dhe shtuni ishte maksimale apo. Dhe jemi ngushtë. Mendoj shtator, si do bëhet. Dhe këta u shqetësuan se e panë se si po vjen shtatori, po vjen shumë i madh shtator. Në shtator do ketë greva të përgjithshme, do ketë shumë gjëra. Dhe Rama ka dhënë urdhë të Ka ndonjë plan avokatë po i thuti me kokën të ato? Jo, unë di që në shtator ne kemi punë tjera për të bërë, punë të mëdha. Çfarë punë? Po që ditën e parë të parlamentit, që do ditën e parlamentit nuk do ketë ku të deputetët. Ditën e parë të parlamentit, kur të jetë dita. Ka shumë histori, po nesër nuk kemi për atë, jemi për tjetër gjë. Jemi për faktin që Rama këto gjëra duhet thuhen, se po vjen shtatori. Në shtator do zmadhohet protesta. Ele me njerëzit përgatiten që të ketë do ketë një plan, diçka, do bëhet diçka apo do dalim bëjmë po të njëjtën gjë. Në shtator do ketë shumë njerëz. Jemi dakord për këtë gjë? Kjo është slogani. Në shtator do jemi më shumë. Do marrim bushtin, do kapim shtatorin. Njerëzit kanë ikur, janë me punë, të gjithë punojnë nëpër dete, të gjithë punojnë nëpër plazhe, sepse biznesi është atje. Do vinë shtator në Tiranë, në shtator vinë studentët, vinë ata që kanë hap bizneset verore, do i mbyllin sepse mbaron sezoni, vinë Tiranë. Do jemi më shumë. Rama ka dhënë urdhër që këta të dekurajohen nëpërmjet shkatrimit protestës me aktet që prodhon Mero Baze, Carlo Bolino prej ditësh. Me Lën Ballo kompani. Po, edhe Pisku, se kanë futur edhe Piskun aty. Po letë që na bëjmë muhabet e kot. Tani Pisku. Po ti di muhabet aty çfarë? Po muhabet e kot është i le. Okej, vazhdojmë përveç Piskut, po. Tani gjithta kanë plan me para prodhu lajmin që protesta po dështon. Dhe protesta është e përçarë dhe ka dhunë. Nuk është e vërtet fare kjo gjë. Fare, gënjeshtër e madhe, është shumë e madhe se gënjeshtër. Është thjesht një operacion i policisë shtetit për të prodhuar akte brenda protestës dhune. Dhe personazhet që po e bëjnë këtë punë, janë kontingjentet e policisë shtetit. Dhe rasti konkret i djeshëm vërteton që nëse ti godet flamurtarin e protestës dhe i bërtet më të madhe, është e filmuar, është me skena të pastra ku Visuar Dalipaj dhe gjithë banda e fundit, janë duke i bërtit agron Jemini, të kërkojmë djes agron, nëse është shef virtual, të kërkojmë djes. Po i bërtasin, ule flamurin. Mbasi e dhunojnë. Po një gjë s'kuptova. Pse pikërisht i është dhënë urdhri nga policia? Pse është ky skenar që do të godasin agronin? Simbolika e agronit e flamurit, është simbolik shumë e rëndësishme. Agroni është bërë fytyra e çdo marrëveshje dhe çdo proteste. Ditën që mungon agroni do thotë punën se kemi mirë. Ma kuptove logjik. Pra është lajmi në mëja i e braktisë dhe... Pra shikoj iden. Fëmijët do i përzejmë, flamingët do i përzejmë, duke i dhunuar, do përzejmë këtë flamur mbajtësin, çfarë po thuhet? Iku protesta, mbaroj. Ky është skenari. Dhe personazhi që luajnë këtë është një djalë mbrapa, është një personazh që ka shtëpinë laprak, që është mbrapa aktit Visuarit. Ky kishte dy kushërinjtë vet, ta dy çunat që kanë filmuar ndje duke dhunuar. Këta janë dy personazhe. Dhe këta janë të lidhur totalisht me policinë e shtetit. Këta personazhe ne i dim kush janë, i kemi dhe me foto, i kemi dhe me emra. Mund të ketë ne budalla aty mbrena, që bën çaj thon, po në thelb, po të them skenën dje. Kur vajti agroni, kur vajti Dritan Goxhaj për të qetësuar situatën. Këta ishin bogati, ke pasur më bog kështu si trima para Dritanit. Natyrisht që ikën për shelat, se s'kan shanse ata po. Çunat tan që ishin aty, shokët tan, miqtë tan etj. E neutralizuan se do të prodhu dhunë që fillim këta. Dhe nëse mbam skenën dje kur do fillonte marrëveshimi, në vend që të shkojë këtej nga ETC-ja, siç u nisën makinat, sepse siç morën udhëzimin, këta i morën turmën e çuan këtej, se donin të dhunonin agronin. E kupton logjik. Pra i shmanga kamerat që të mos e filmonin kamerat skenën që po këta personazhe po dhunonin agronin. Më kuptove logjik. Dhe kjo u filmua. Kjo është e vërtetuar. Kjo nuk janë thashë. Tani avokat për ta mbrojtur hapë 24-ën dhe shifë se si turma makinat po ecin kështu dhe turmën e drejton ky Visuar Dalipa me shok për të shkuar drejt bulevardit. Kjo gjë e vutërej vetëm ju apo edhe të tjerë? U bashkuan të tjerë protestues të tjerë, le të themi, zakonshëm. Nuk kuptoni gjë njerëz do çfarë po ndodh. Nuk po kuptoni gjë. Grupet e tjera për shembull nuk po kuptoni. U bashkuan tek ju që ta kuptoni. Po nuk po kuptoni gjë more çfarë po ndodh, nuk po kuptoni. Jo, do të them që ka pas një lloj bashkimi aty domethënë. O vëlla, nuk po kuptoni gjë askush asgjë. Diku dua dalë. Se mori vesh. O Alti nuk mori vesh asnjë që u godit agroni, nuk e mori vesh njeriu vëlla. Kur e ka thënë agroni kanë besuar njerëzit. Avokat dua dalë që të mos keq kuptojnë njerëzit se kur ka diçka midis jush nesh dhe nuk s'kam lidhje fare me asnjë. Bankës fundit. Unë ç'lidhje kam. E di, po ideja është ai janë bashkuar të tjerë. Unë jam vëzhgues. Ka parë të tjerë. Ore videon e peti se u habita unë tash me ty. Po çfarë po më pyeti tash? Do të pyet tash oj rob si thënë. Po shiko video, nuk kam dhënë me video. Ti thua ai thot i ram se na shau. U bashkuan të tjerë, njerëz të tjerë aty. Po nuk pa gjë njëri më tjetër, po kupton apo jo. Ta kishin pa njerëz që kishin marrë zvarr ta që guxuan me dhunuar.
Prandaj unë nxef Agroni dhe tha, unë jam i acaruar, nuk vi më se më braktisët. Nuk ishin pa gjë njerëzit. Nuk kanë kuptuar gjë çka ka ndodhur. Nuk kuptuan as momentin e parë, as të dytë, as të tretë, as të katërt. Më vonë kur njerëzit kanë parë pjesët e tyre që kanë qenë prezant dëshmitar dhe kanë lidhur videot me pamjet e tyre, kanë kuptuar çka ka ndodhur. Më kupton, plani i dje ishte të dhunoheshin një flamingo me grushta nga këta, legendat. Prandaj dhe shkoja me shkop. Dhe dhunohesh ndaj prindër fëmijësh që të mos sjellin më fëmijët. Ishte ideja, kupton. Tani këta nuk do jenë më në proteste, nuk të rinit qetë për gjë, këta nuk kanë më punë protestë, nuk do i shifni më mes tyre. Do habiteni që nuk do i shifni. Që edhe po i pat sot nuk do i shifni më kurrë. Problemi qëndron që ishte një operacion një javor, nuk ndodhi dje kjo që këtë po ju shpjegoj, ndodhi para 3 ditësh. Para 3 ditësh është e filmuar skena kur i shkojnë Agronit me dhunu. Dhe e dhunoj. Pastaj kur vajtën rob, thanë u keq kuptuam se nuk e njoft. Dhe gjithkohë si bërtisin, ule flamurin. Pse i bërtasin ule flamurin ta marrësh vesh ti? Ule flamurin se s'ke punë ti këtu. Do t'i ikësh ti. Sepse është bërë simbolik. Agroni dhe flamuri dhe marshimi, apo. Agroni, flamuri dhe protesta, apo. Fillon protesta, fillon Agroni. Fillon himni kombëtar, fillon Agroni. Duan të vrasin simbolikat e protestës. Është projekt. Duan të godistin flamingo që të mos vinin më në protest me ato që ne të mos i shohim më ato gjërat e rozë. Një princ që mos vijë me fëmijët. Një princ, ky ishte projekt, ishte e organizuar dhe ishte kolektive, nuk ishte një person. Ishin të gjithë përfshirë. Ti pe skenën me atë helikopterin, më kupton? Ti pe skenën që mas helikopterit. Jo, ti pe që skenën mas helikopterit pe që ishin të shpërndarë në turm. Dhe kur njerëzit po bërtisën, çfarë po bëjnë se kemi fëmijë këtu? Jo po na gjujtën. Pra dalim direkt avokatët aty. Kush është këta? Banda fundit. Se mos e thoni më banka, po banda. Dhe koncepti është që kjo është gjithë operacion. Pse është operacion policor? Sepse kemi 7 ditë që detyrohemi të shkojmë marshim, që të kemi kujdes se kemi sinjalizime që do ushtrohet dhunë dhe doli e vërtet. Dhe doli e vërtet. Si sinjalizim? Kemi pas informacion para si të ndodhë? Po mër vëlla, morëm sinjalizim. Kishte rrjedhje që do prodhohet dhunë në marshim, sepse Rama ka dhënë urdhër që duhet dekruajuar protesta për shtatorit. Ne kishim informacionin paraprakisht. Nuk vajtëm si po tim ke pamë që dal marshim apo. Ç'ne marshim 7 ditë rresht. Përveç tunës që isha Durrës, se të kisha podcast. Po. Ç'ne marshim. Ne ishim aty vetëm për të vëzhguar nga afër për të sinjalizuar menjëherë çdo lloj situate konfliktuale. Dhe është kujdes vetë Dritan Goxhaj që të merrte pjesë rregullisht marshim që të shërbente si një ndarje kujdesi se mos futeshin palët për konflikt. Një detaj i rëndësishëm për sa përket pjesë, a e kanë parë të tjerët apo jo? Nga një protestues ku thotë e vu mret të gjithë që ata shmangën kamerat, por nuk kuptua pse po e bënin. Thotë pjesa që u dhunua Agroni se pa njëri. Filloi duke u folur gjatë marshimit pjesa e dhunës. Pra është një komentar. O vëlla kanë qenë të gjithë kanë pa me sy. Ore çdonte ai me shkopin që rrotullonte dhe mes tit ishin gjithë ta tjerë. Se dakord ishte një çmendur apo ja, marrim një çmendur. Ka ikur si një çmendur. Ka 10 çmendur kjo bota apo? Po këta tjerë çdo ishin aty. Fatkeqësisht ka shumë. Jo, po